I detyrohet kreditorëve 12 milion dollarë si trashegimtar i firmës Piramidale Xhaferri. Djali Rrapush Xhaferrit ish presidentit të Fondacionit Demokracia Popullore, padit në gjykatën e lartë avokaturën e shtetit dhe kërkon anullimin e vendimit që detyron këtë të fundit të shlyej kreditorët. Një dekadë më parë me vendimin numër 666, gjykata e Tiranës do të pushonte gjykimin ndaj Rrapush Xhaferrit, pasi ky i fundit ndërroi jetë dhe do të dënonte tre djemtë e tij me 28 vite burgim. Gjykata argumenton në vendimin e saj se fajësia e këtyre shtetasve përfshi dhe Asllan Xhaferrin, është për veprën penale të mashtrimit të kryer në bashkëpunim me vlerë monetare gati 15.5 miliard lek. Policia ka mundur të arrestojë vetëm një nga trashëgimtarët e Rrapush Xhaferrit, djalin e tij Asllan Xhaferri, ndërsa dy të tjerët rezultojnë në kërkim. Pas kryerjes së dënimit prej 8 vitesh burgim, Asllan Xhaferri duhet të shlyejë detyrimin prej 12 milion dollarësh, pasi sipas gjykatës rezultojnë afro 1.200.000 shtetas, të cilët kanë depozituar këtë shumë. Rekursi është regjistruar një ditë më parë nga Xhaferri në gjykatën e lartë, ndërsa pritet që brenda muajit të caktohet relatori i çështjes si dhe data e seancës.